Dhe rikthehemi edhe një në studio të nderuar shikues. Në vazhdim do të flasim për këtë librin që e kam në duar, që quhet Metodologjia e hulumtimit, një libër që sigurisht do të hyjë në punë shumë studentëve të edukimit dhe studentëve të shkencave shoqërore përgjithsisht, duke qenë se është një libër jashtëzakonisht i veçantë edhe praktik për të mësuar. Në fakt është një libër për i cilin mësojnë edhe studentët amerikanë dhe kaq po besoj që mjafton të thuhet për këtë pjesën e parë i autorit Ranjit Kumar që vjen tashmë edhe në gjuhën shqipe. Është në fakt një bashkëpunim mes Universitetit të Prishtinës dhe Universitetit të Indianës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një bashkëpunim që ka nisur në 3 vjet më herët dhe ka pasur edhe bashkëpunime të tjera në frymën e këmbimit të profesorëve e të tjera për cilat do të flasim. Jam këtu me 2 mysafir që kanë kontribuar ndër tjera edhe për librin, profesori Evan Miki që vjen nga Universiteti i Indianës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mëngjesit, mirë se erdhët. Thank you. Faleminderit juve që jeni këtu. Dhe profesori Zeqir Veselaj nga Fakulteti i Edukimit në kuadër të Universitetit të Prishtinës. Mëngjesit, mirë se erdhët. Mëngjesit, mirë se erdhët. Për ju. Pra po flasim fillimisht për këtë libër që siç e thash është një punë sigurisht shumë e freskshme e mirë se ardhur, po besoj për studentët e drejtimit tuaj, por edhe të shkencave shoqërore përgjithsisht apo po si erdhi deri te botimi i librit? Libri në fakt është një nga rezultatet e fundit të një bashkëpunimi afër 3 vjeçar që ka fillu në kuadër të programit për menaxhimin e leadershipit transformues, një program ky që është i mbështetur nga qeveria SBA-ve dhe bashkëfinancohet nga qeveria e Kosovës, në të cilin 4 nga Fakulteti i Universitetit të Prishtinës janë përfitues, mes të cilave dhe Fakulteti i Edukimit në fushën e edukimit të mësimdhënësve. Qeveria amerikane është duke mbështetur fuqishëm në përgjithësi procesin e reformimit të sistemit të edukimit të mësimdhënësve në vend, duke parë nevojën për ndryshimit për reformat arsimore në Republikën e Kosovës. Ka pasur edhe aktivitete të tjera, vizita studimore të stafit tonë në Universitetin e Indianës, vizita të menaxhmentit, aktivitetet të ngritjes së kapacitetit për stafin tonë, sidomos në fushën e hulumtimit, dhe kemi këtë promovim të këtij libri sot, ndërsa që në muajin janar presim që një grup prej 6 profesorësh nga Fakulteti i Edukimit do të shkojnë dhe për 8 javë, për 2 muaj do të jenë atje që t'i përsosin edhe më tutje metodologjitë e mësimdhënies së fushave përkatëse, por edhe të bëjnë hulumtime të përbashkëta me profesorët amerikanë. Desha ta veçoj se përderisa në fushën e reformimit të programeve studimore të fakultetit kemi bashkëpunuar ngushtë në universitetet evropiane me Ljubljanën, Bolonjën e të tjera, në fushën e hulumtimit jemi orientuar nga universitetet amerikane. Edhe flasim edhe për bashkëpunimet që keni edhe konkretisht, po për të rikthyer te libri. Libri është shumë i veçantë për këtë fushë që sigurisht ka material brenda, apo jo? Pse ju vendosët ta sillni këtë libër në gjuhën shqipe për studentët tuaj? Ju e dini se shumë raporte të organizatave ndryshme po e potencojnë mungesën e literaturës për student, sidomos literaturës në fushën e hulumtimit, dhe nga bisedimet kemi shtruar nevojën që të kemi literaturë në këtë fushë, por literaturë shumë praktike. Dhe prej shumë titujve që i kemi analizuar, kemi ardhur deri te ky tekst, punën për cilin e ka kryer kryesisht Universiteti i Indianës, dhe besoj se Evani do të thotë më shumë si ka shku procesi, por ajo që kemi pa në tekst është një tekst shumë praktik, siç e kemi quajtur edhe atë hap pas hapi, se si një student, po edhe një hulumtues tjetër, edhe një mësues mund ta kryejë një hulumtim të çfarëdo tipi, cilësor, sasior, po edhe një hulumtim veprim që shpesh mësimdhënësit modern sot i kryejnë në klasë. Një hulumtim të si ta përmirësojmë mësimdhënien e vet, me nxënësit me cilët punon. Po. Profesor Evan, i kënaqur me këtë punë, me kontributin deri këtu, sa i përket paktën librit? Yes, the book turned out absolutely fantastic. Libri në fund doli fantastik. Mori pak më shumë kohë se që pritëm në fillim, por produkti përfundimtar doli përtej pritjeve tona madje. Gjë më e mirë rreth këtij libri është se ai ofron një shpjegime të procesit hap pas hapi lidhur me atë se si të bëhet një hulumtim. Pra, jo vetëm për mësimdhënësit, por edhe për atë se si dikush të reflektoj
mbi hulumtimet që duhet të bëj për mësimdhënie më të mirë. Dhe ky libër ofron një pasqyrë gjithëpërfshirëse të asaj se si të bësh mësimdhënie në klasë, si të bësh mësimdhënie akademike dhe mund të përdoret. Unë e thash edhe në hyrje të prezantimit që është një libër për cilin mësojnë edhe studentët tuaj, apo jo, në universitetin tuaj konkretisht, po besoj edhe në universitetet tjera të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. It's used within the United States. Përdoret në Shtetet Bashkuara të Amerikës. I'm not sure of the exact Nuk jam i sigurt për përqindjen për shembull. Profesori, autori që ka shkruar është kolegi juaj, profesor në Universitetin e Indianës? No, Ranjit Kumar is actually Jo, autori është autor australian, nga Australia, por nuk ka të bëjë me Universitetin e Indianës. Por puna ka qenë një punë e shkëlqyeshme në çdo aspekt dhe kemi qenë në gjendje pra që ajo që e bën të veçantë, po e thonë edhe ju, është që faktikisht libri është praktik, i thjesht për të mësuar dhe një mënyrë që mund të përshtatet në gjitha rrethanat azëm, edhe tek ne, edhe në gjitha universitetet pak a shumë, apo jo? Yes, it can be used across all faculties. Po, mund të përdoret nga studentët në fakultete të ndryshme të Universitetit të Prishtinës. Fakulteti i Edukimit, siç u tha, mund të përfitojë shumë në aspekt të praktikave të mësimdhënies, të përshtatjes së klasës së mësimit, por mund të përdoret edhe nga Fakulteti i Ekonomisë, Fakulteti i Bujqësisë, Shkenca Natyrore, apo dhe fakultetet të tjera të Universitetit të Prishtinës. Pra, libri ofron një pasqyrë të gjerë të proceseve të hulumtimit. Pra ka gjën aplikim të gjerë. Se kështu si po e promovojmë do të ketë shumë interesant, po besoj. Për fillim kemi prodhu qindra kopje që do të jenë në shërbim të bibliotekës. Ideja jo nuk është që të sigurojmë më literatura që se cilit ketë vetën, po që t'i ofrojmë literaturën në biblioteka studentëve. Dhe nevojën sepse kemi diskutu dhe jemi në përpjekje që të sigurojmë të drejta të përkthimit edhe për librat e fushave tjera, sidomos të metodologjive të mësimdhënies, sepse jemi në proces të reformimit të mësimdhënies në Republikën e Kosovës. Por e kemi zgjedhur këtë sepse Fakulteti i Edukimit tashmë shumicën e programeve të studimit i ka në nivelin master. Studentët në nivelit master do të janë të obliguar që të bëjnë hulumtimet, qoftë për tezat e tyre master, qoftë edhe për nevojat të seminareve të ndryshme përgatitore. Po, si lëndë kjo ekziston edhe në fakultetin tuaj? Edhe në nivelin bachelor, edhe në nivelin master, edhe tash, sepse kemi të hapur për konkursin e doktoratës, do të jetë një aset i mirë edhe për studentët e arshëm të doktoratës. Janë përdor literatura deri tash disa tekste të përkthyer edhe nga Shqipëria, por ne thash me kolegët që kanë qenë pjesë e grupit punus, e kemi pasi më të përshtatshëm për nevojat e studentëve tonë, respektivisht mësimdhënësve të arshëm të këtij vendi. Libri është voluminoz, ka mbi 400 faqe, apo jo? Sepse i ka të gjitha tipet e hulumtimeve që mund të kryen dhe secilin, si sta e vani e përcjell hap pas hapi se si duhet shkoj hulumtuesi. Profesor, ju keni përvojë edhe me studentët e Universitetit të Prishtinës, me Fakultetin e Edukimit konkretisht, apo jo, me kolegët tuaj këtu, dhe duke qenë se keni një përvojë, po vini tash e sa kohë në Prishtinë për këtë formë bashkëpunimi, sa mendoni se kanë njohuri studentët tanë për këtë fushë? Edhe sa ju ndihmon libri me pas që ti zhvillojnë këto njohuri, ti pasurojnë njohuritë e tyre nga kjo fushë, nga kjo lëmi. Unë nuk kam punuar me studentët drejt për drejt, por më shumë kemi punuar me kolegët e ndryshëm, me stafin mësimdhënës të Fakultetit të Edukimit, kështu që nuk mund të flas, nuk di pra se sa konkretisht do t'ju ndihmoj studentëve, por me sa duket del që ky libër do t'jetë një avancim shumë i madh për njohuritë e studentëve të Fakultetit të Edukimit. Atë më thoni nga ana juaj, se më thatë ma herët që në fakt ndjeni në Prishtinë, në Kosovë, si në shtëpinë tuaj të dytë, apo jo? Për faktin se po ndjeni mirë këtu, po vini tash sa vjet, 3 vjet apo jo, të paktën, po disa herë keni qenë brenda kësaj periudhe. Çfarë bën të veçantë këtë pjesë? Prishtina
or rather I'll say Bloomington, Indiana, where Indiana University is located. Bloomington në Indiana të SBA-s është një qytet relativisht I vogël. Dhe Prishtina ka të gjitha anët e mira të një qyteti, por në një vend pra ku gjithçka është afër. Dhe në këtë mënyrë ndihem tamam sikurse në shtëpi. Më pëlqen sheshi Nëna Terez, më pëlqejnë dyqanet që janë në rrugë, në lokale dhe më pëlqen atmosfera shumë miqësore që mbizotron. Dhe në fakt ishte shumë familjar, profesor se na tregoi se para se të vinte në emision shumë herët ishte zgjuar dhe ka vrapuar në pjesën kryesore të Prishtinës apo jo. Po kjo është një temë tjetër. Po, po të ndojmë të bashkëpunimi që ju e keni konkretisht si universitet edhe si profesor me profesorët me kolegët tuaj në Universitetin e Prishtinës. E vlerësoni këtë bashkëpunim, po përfitoni edhe ju nga ana juaj si person, por edhe si fakultet nga ky bashkëpunim? Yes, of course. Pa tjetër që po. Çdo herë që kemi bashkëpunim me një universitet tjetër, gjithmonë ka një proces mësimi, sepse kjo të jep mundësi jo vetëm të reflektosh për atë që po bën ti vet, por edhe shes se si qasen punës fakultetet e ndryshme. Dhe kjo pra si stash të jep mundësi që të reflektosh dhe të përmirësosh edhe praktikat tua, në këtë rast praktikat tona në Universitetin e Indianës. Dhe na bën që t'jemi akoma më gjithë përfshirës. Na bën që të mendojmë për resurset e ndryshme që kanë profesor Zeqir dhe kolegët tjerë. Disa nga resurset që kanë janë shumë më të mira se universitetet të ndryshme që kanë parë në botë. Nuk e di, ju kanë thënë kolegët tuaj sigurisht edhe e keni kuptuar, po besoj që Fakulteti i Edukimit ta zëm në kuadër të Universitetit të Prishtinës është një prej fakulteteve më të kërkuara, me interesimin më të madh nga ana atyre që pretendojnë të bëhen student. Çfarë do të thotë kjo? Si shpjegohet kjo? Could you repeat that one more time? A mund është pyetjen më për... Nuk e dini se kam nevojë dhuna, apo vetëm për kthyesin? Can you hear me? Yes, I can. Profesor, ja keni treguar këtë pjesë, po. Kështu që është një ori. Po, kemi tregu po pyetjen, po... Po, mendova, po, atëherë pyetja është si shpjegohet që, si shpjegoni, si e vlerësoni ju faktin që ka një interesim kaq të madh të maturantëve, të atyre që pretendojnë për të bërë student, për të regjistruar në Fakultetin e Edukimit, me që është një prej fakulteteve më të kërkuara, me interesimin më të madh. There's a lot of demand for education in general. Ka shumë kërkesë për të studiuar në fushën e edukimit në përgjithësi. Dhe interesimi në fushën e edukimit është një pjesë e domosdoshme e ngritjes së kapacitetit. Pra ky projekti I leadershipit transformativ, apo siç e quajmë ne projekti TLP, është përpiluar në asnjë mënyrë që jo vetëm t'u jap mundësi më të mira fakultetet e edukimit, por edhe që të mundsoj pra partneritete me universitete të ndryshme në botë dhe qendrat e kërkimit pranë universiteteve të ndryshme. Dhe pra disa universitete të ndryshme bashkëpunojnë me fakultete të ndryshme në Kosovë. Dhe projekti është I përpiluar në këtë mënyrë që të ndihmoj rritjen dhe zhvillimin në përgjithësi të Kosovës në aspekt të prioritetit. Po, nëse më lejohet vetëm ta plotësoj lidhur me pyetjen tuaj, neve po na gëzon fakti se është tu ky interes. Jo vetëm se jemi bërë atraktiv si fakultet, por tashmë po e shohim se cilën herë maturantët që konkurrojnë janë prej top maturantëve. Do thotë, e kemi bërë një analizë të provimit fundit pranues dhe nga 120 studentë të programit fillor që janë pranuar, do thotë dikun 85% kanë qenë pas një 4 në shkollën e mesme. 10% kanë qenë me një 4 dhe të tjerët që kanë qenë me 2 4 gjatë shkollës së mesme. Që është ideja se tashmë lën
lëndën e parë, figurativisht, jemi duke e marrë të mirë. Prandaj jemi duke shqetësuar që në këtë perspektivë ta përmirësojmë, ta përsosim sa më shumë edhe punën tonë me ta. Do të thotë se nuk mungon më hyrja në fakultet, ta përsosim punën tonë në mënyrë që produktin që nesër e qesim treg, që janë mësimdhënës të ri, të jenë sa më karshi nevojave që i ka ky shtet në sistemin e mësimdhënies, sepse të gjithë po pajtohemi është një konsenzus se situata me mësimdhënien, me arsimin e Kosovës nuk është e mirë. Kërkon shumë angazhim dhe mund t'i ndrojmë të gjitha kurrikulat, të gjitha shkollat i bëjnë të rejat, por nëse nuk e prodhojmë një mësues që i përshtatet nevojave të shtetit dhe të implementimit të kurrikulit, mund të metemi në këtë situatë. Kjo në ka shtyr që të kërkojmë bashkëpunime me shumë universitete jashtë që të marrim përvoja dhe t'i shohim ato përvoja t'i adaptojmë në kushtet e si mund të funksionojnë të nesër. Jo çdo përvojë nga indiana mund për të rikthyer të bashkëpunimi dhe mirë që dolet të kjo pjesë me që jemi këtu për të folur edhe për bashkëpunimin. E thatë më herët që keni nisur këtë bashkëpunim me universitetet e shteteve të bashkuara të Amerikës sa i përket hulumtimit dhe jeni me universitetet e Evropës gjithashtu në një bashkëpunim tjetër. Po e shihni se po përfitoni nga këto bashkëpunime sidomos me shtetet e bashkuara të Amerikës me që jemi këtu me profesorin? Bashkëpunimi me Universitetin e Indianas nuk është i pari me Universitetet Amerikane. Ne para 4 vjetësh me Universitetin e Teksasit kemi pas një bashkëpunim përmes ambasadës amerikane dhe i kemi dërgu për 8 javë 10 student tanë që ta bëjnë praktike në SHBA, që ishte një arritur e madhe që studenti ynë të shkoj të hyjë në klasën amerikanë dhe të shohë se si funksionon mësimdhënësi atje. Pastaj kemi pas edhe me Universitetin e Iowa matutje. Por ajo që thash që këto bashkëpunime janë kanë ndihmojnë shumë këtë proces të reformimit. Sepse Fakulteti i Edukimit e përmendet se është më i kërkuar, por mos harrojmë se është më i riu në këtë vend. Ai tash i bën 10 vjet që është hap si fakultet dhe kjo jetë e shkurtër, ky funksionim i shkurtër kërkon shumë përvoja në mënyrë që ta ndjekim rrugën e duhur, që ta prodhojmë një mësimdhënës që duhet t'i shërbej sa më mirë këtij shteti dhe këtij kombi. Nëse kthehemi edhe te ju, nuk e di, po thot profesori që jo gjitha metodologjit, gjitha metodat që ju aplikoni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të zbatohen edhe tek ne, edhe në fakultetet tona. Sa e vështirë është kjo në fakt? Edhe sa kërkon kreativitet edhe nga ana e vet profesore që një përvojë që e merr në Arizona ta zëm, ta zbatoj ashtu siç mundet në Universitetin e Prishtinës. Ose Indianës me që jemi një. I mean, anytime that you learn from a different context or a different system, kur do që një person mëson nga një sistem tjetër apo nga një kontekst tjetër, është më i përgatitur për punën e vet. Në SHBA, pra, nuk gjërat që mësohen nga një profesor këtu, për shembull nëse një profesor nga Kosova shkon në Arizonë, merr përvojë, atje megjithatë nuk bën që t'i aplikoj gjërat drejt për së drejti siç aplikohen atje. Kosova ka rrethana tjera, ka kontekst tjetër që dallon nga konteksti në SHBA. Në SHBA numri i popullatës është natyrisht më i madh, është tjetër, dhe prandaj si rezultat i kësaj fusha e edukimit ka ndryshuar në SHBA mjaft shumë. Por pra nëse dikush i merr praktika drejt për drejt nga Arizona dhe do t'i aplikonte në Kosovë, nuk do të ishte diçka që është e rekomandueshme. Por të mësosh nga përvojat thjesht dhe pastaj të reflektosh mbi ato praktika që ke mësuar, kjo është ajo që duhet. Dhe pastaj një profesor, një mësimdhënës duhet të mendoj se si ti ndryshoj, si ti përshtas praktikat e veta për rrethanat e Kosovës. Dhe ky është edhe në fakt qëllimi i projektit tonë, pra projekti i leadershipit transformativ. Pjesa më e rëndësishme për gjëja që mundson këtë është partneriteti me universitete të mira, siç është profesor. Edhe një pyetje fundit, në fillimin e vitit tashëm, ju
disa profesor, apo jo, të Universitetit e Prishtinës do të udhëni drejt Indianës. Si rrjedhoi këtij bashkëpunimi? Po, do të thotë 6 si pjesë e këtij bashkëpunimi, 6 nga profesorët e stafit tonë të fushave të caktuar të pedagogjisë, shkencave të natyrës, të arteve, të psikologjisë, gjuhësisë do të udhtojnë dhe do të qëndrojnë për 2 muaj në Universitetin e Indianës, ku me partnerët e vetë të fushës së njëjtë do të bashkëpunojnë dhe, si që tha Evani, të shohin se ajo çka është e transferueshme këtu për kushtet e Kosovës të sillur. Që mund të implementohet. Dhe besoj se mund të gjejmë atje shumë çka mund të implementohet. Unë do të jem një ndër ata 6 që do të jetë në këtë qëndrim studimor atje. Do të thotë në aspektin e përsosmërisë së mësimdhënies tonë, si mësimdhënës të lëndëve të kurseve që i mbajmë, por edhe që të përsosemi në fushën e ulëmtimit. Shohim të inicojmë projekte ulëmtuese të përbashkëta me profesorët amerikanë, sepse është një pajtim gjithashtu i plotë se Universiteti i Prishtinës në fushën e ulëmtimeve ka një mungesë, nevojë për hapje, dhe kur flasim për Universitetin e Prishtinës që është me këtë nevojë, mund ta imagjinojmë si është situata me sektorin tjetër të arsimit të lartë. The time that Zeqir and the other colleagues are going to spend at IU is going to be koha që profesor Zeqir dhe profesorët të tjerë do të kalojnë në Universitetin e Indianës, pra do të jetë një kohë në cilën ata do të jenë së bashku me kolegë të tjerë tërkohën, pra do të punojnë bashkë, jo vetëm në ulëmtim, por edhe në praktika të mësimdhënies. Për shembull, do të marrin pjesë në konferencën për arsim të lartë që mbahet në Virginia, dhe në konferenca të tilla, pra diskutohet dhe shkëmbehen praktikat e reja të mësimdhënies. Dhe konferenca si këto janë ato që mundsojnë shkëmbimin dhe Mëngjesit për ditën e sotme, po e themi edhe një herë që promovimi i këtij libri pra është sot në orën 14 në Bibliotekën Kombëtare, dhe po besoj që të gjithë janë të mirëseardhur, gjithë ata që gjejnë kohë dhe kanë interes për të ardhur në këtë promovim. Faleminderit dhe suksese. Faleminderit edhe ju për edhe në bashkëpunimin e radhës. Të nderuar shikuese, përmbyllim këtu me këtë pjesë, shkëputemi tani nga studio programit të Mëngjesit me marketing për të rikthyer më njëherë më pas e për ndjekur edhe materiale tjera, biseda tjera që janë për këtë edicion.